O Zoti im, ti a i cili ditë të fshehtat dhe të dukshmet, kryuës i qiejve dhe i tokës, Zot i zdo dhe mbizotruës i saj, dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër përvesteje, kërkoj mbrojtjen tëndë nga e keqja vetësime dhe nga e keqja djalit dhe nga jo që a i shejtani shpije në shirt dhe kërkoj të më mbrosh që vëtë vetës e asë ndoni muslimani të mos i bëj keq. O Zot, vëtëm ty të adhurojmë, për ty falemi dhe vëtëm ty të për ulemi, kahtivim dhe shpëtojmë, shpresojmë me shiren tënde dhe i frikohemi dënimit tëndë. Vërtet dënimi ytë do t'i arri pa besimtarët, O Zotë, prej teje kërkojmë dimë dhe falje, ty të falëndarojmë me gjdo gjë të mirë, nuk të mohojmë dhe vetëm ty të besojmë, vetëm ty të për ulemi dhe braktisim ata që ty të mohonë. O Zotë im, me jep shëndet në trupin tim, O Zotë im, me jep shëndet në të dëgjuarit tim, O zoti im, me jep shëndet në të pamurit tim, s'ka ta adhuruar tjetër për veçteje. O zoti im, kërkoj mbrojtjen tënde nga kufri, mosbesimi dhe varfëria, dhe kërkoj mbrojtjen tënde nga dënimi i varrit. S'ka ta adhuruar tjetër për veçteje. O zoti im, Më bëj mua prej atyre që ti ke udhuzuar Dhe më bëj prej atyre që ti ke falur Më bëj prej të dashurve tu Më bëko mua në atë që më këdhen Dhe më mbron nga dëmja saj që ti ke caktuar Vërtet, ti a i cili cakton dhe askur së mund të caktoj kunder teje asgjë Më të vërtet s'kam poshtje për atët e cilin ti e dohë dhe s'ka ndim për atë që është armiku I madhëruar dhe i lartësuar je, o zoti yn. O zoti im, ti a i cili ditë të fshehtat dhe të dukshmet, kryu i si qiejve dhe i tokës, zot i zdo dhe mbizotru e si sajë, Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër për vesteje. Kërkoj mbrojtjen të ndë nga keqja vetësime, dhe nga keqja djalit, dhe nga ajo që aji, shejtani, shpije në shirë. Dhe kërkoj të më mbrojsh që vetë vetës.